Në vazhden e fushatës për postin e kryetarit të partiz demokratike, Sokol Oldashi ka vijuar takimin me strukturat bazë dhe kësaj partije në Korç. Nga ky qytet, Oldashi rëfeo platformën e ti, e cila do të mund të aqoj partin demokratike drejt fitores, duke konsideruar këtë garë branda partijake mi disti dhe Zotit Basha si një garë vlerash. Ka një garë në pëdo. Dhe. dhe unë dojë të thoja që që në momentin e parë, ne duhet të perceptojmë të garë si një garë vlerash jo një garë rivaliteti dhe debatesh për te kufirit. Kresia Partisë Demokratike ka miratuar dy kandidatura. Zori Basha është miki imi, është kolegi imi, kemi punuar bashkë për ka që vjetë në Partinë Demokratike, ka ndodhu që kemi zëvëndësuar njëri tjetëri në përposte, dhe është absolutisht një vlerë e pëdësë. Oldashi shpërndau për gjëjësi në humbje së zjedhjeve në të gjithë strukturat e pëdës, si dhe premtoj për të bërë një opozitë fort dhe rikthimin e pëdës në pushtet që në zjedhjet e para. Jam i bindur që kjo forës është mendrisht dhe shpirtrisht e përgatitur për të bërë opozitën më të mirë që këj vënd ka parë në njerë. Opozitën më të fort që këj vënd ka parë në njerë të marri ekskluzivitetin total të përfajsimin qyretarve shqiptar dhe të interesave të tyre. Që për se socialisti i partë të fudet në zyren e partë të shtetit, Në gjdo dhe ekt partiz demokratike, ne duhet kemi ngritur zyrat e konsulences juridike për mbrojtën e administratës. Me herët, të oldashi pati një takim me bazën e pëdës në njësin një në kryë qytet, ku theksoj se partia demokratike duhet të fokusohet të kënjë paket e ristrukturimi që do të nëzirë në pa kontributet e të gjithantarve të saj.